Ajo është padyshim një nga nyhyet hyrëse më të rëndësishme në vend. Një numër pafund automjetesh qarkullojnë çdo ditë nga Durrësi deri te krye qyteti dhe anasjelltas. Për shkak të punës, familjare apo personale, çdo ditë autostrada ka një mbingarkesë mjetesh që qarkullojnë me të. Pjesa e autostradës Tiranë-Durrës në pjesën e veçantë ka jo pak problematika. Pamjet që ndiqni në ekran i përkasin këtij aksi në afërsi të Vorës. Pamjet flasin qartë se rruga ka çedime në pjesë të veçanta, ka gropa të hapura, disa të tjera duket se janë tentuar të mbyllen. Të gjitha këto problematika sjellin shqetësimin për qarkullimin e mjeteve në këtë pjesë të autostradës. Mjetet përballen me vështirësi të shtuara dhe pyetja që të gjithë ngrejmë është çfarë bën autoriteti shqiptar rrugor për këtë rrugë. A ngjason ky aks me një autostradë model në vendet europiane?